Mer. Më thuaj. Kemi Enzi shumë kurioze për për Big Brother. Për tre të. Po tani kemi tre të nominuarit të nominuarit. Po, edhe unë kam parë. E unë kam parë. Ke Olta Gixharin, po? Që me sa lexova është tet korrik dhe është gaforre. Kemi Gent Azizin që qen ka krep nëntorin. Po, unë do ta filloj nga Genti. Dhe kemi dhe Armaldon, që ndjes, po nuk e di ç'a ditlinë ka Armaldo, po. Është shenja e muzikës. Është artist, mund të jetë peshore, mund të jetë. Mund të jetë Dem. Mund të jetë Luan. Chelsea Solit, po. Mund të jetë Luan. Tani, po e filloj nga Genti, sepse më kujtua ajo fjala e bukur, është një proverb që thonë, e keqja nuk i vjen njerëzimit, as nga njerëzit inteligent, as nga budalent, vjen nga ata që janë në mes, shejtan budalent. Me Gentin e kishe? Me Genti. Okay. Genti më ka dhënë këtë tendens, që është pak në mes, do me thonë, bën njerëz si zgjuar, njerëz si naiv, njerëz si ashtu, dhe ky rol bën që të që mua mos më pëlqej ose që të ngatroj shumë gjëra. Okay. Olta si femër më pëlqen, se ka revolt, ka energji, gaforet e kanë energjin, madje nganjëherë gaforet janë më të zjarta se sa dashët. Dhe çuditërisht para se të futej në Big Brother se kam pas qef fare, po fare, tash i kam filluar ta kem qef. Okay. Në çudit fakti që është gafore. Gafoja me akrepin shkon, kështu që këta të dy ndoshta bëjnë në një bëjnë lojë bashkë. Mund të bëjnë dhe lojë. Një aleancë po thuam. Zakonisht akrepi nuk futet në lojë. Muam duket sikur ai është gjysë ande gjysë këtej dhe them mund të ngatroj shumë ujrat. Tashi këngëtari nuk ka rënë shumë në sy, nuk ja dim shenjën, duket njëri i këndshëm. Zotni Burr do thosha kush do dali. Besoj se këto do Armaldon, do digim, pra, sepse okay. Nuk është se ka, po Olta është zgjarri aty, s'mendoj që Olta është zgjarri. Dhe gafohet janë me fat, siç e tham. Po.